Bashkëpunim shumë të mirë kemë arkivat e Maqedonisë, me të kraut këtë kroatësis, me mualitësi. Po, me të Evropës... Me Austrinë, kemë bashkëpunim edhe me... Kryesisht bashkëpunimin me Austrinë e kemë shfrytzu për hulumtime, sepse dim që, dëmë thënë, arkivi i Austrisë është shumë i pasur me dokumente të Austro-Hungarisë asaj periudhe, edhe kemë po hulumtime edhe është pasuruar arkivin dokumentacion të asaj fushë. Drejtërisht, pyesoj diçka. Ku gjendet arkivi i Kosovës në krahasim me arkivat e vendit? A është i... Tash, si çdo institucion tjetër, çdo fushë tjetër, me bo krahasimin, ashtu është edhe arkivat. Dhe më thonë, me vendet tjera... I inkuadrum në shoqata... Po, Agjencia Shtetërore e Arkivave të Kosovës është e antarësuar në Këshillin Ndërkombëtar të Arkivave, pra International Council on Archives, që është në shkurtesën ICA. Ky këshill është organi më i lartë arkivor në mbar botën. Ka për qëllim që të bëjë promovimin e menaxhimit efikas dhe efektiv të punës arkivore, ruajtjes së dokumentacionit, dhënjes në shfrytëzim, dhe më thënë këto realizohen kryesisht për mes konferencave që i mbajnë, konferencat jonë vjetore, gjithë vit mbajt nga një konferencë e i CAS në vendet të ndryshme të botës, ndërsa gjithë 4 vite mbajt kongresi. Arkivi Kosovës në vitin 2004 është antarësu në Këshillin Ndërkombëtar të Arkivave, pra si antari kategorisë A me të drejtë vote. Ndërsa procedurat kanë fillu 2 vite ma herët, në vitin 2004 veç është zvotu për me u pranu Kosova në Këshillin Ndërkombëtar të Arkivave. ICA-ja i ka edhe degë të veta lokale, dega e ICA-s evropiane është Eurbika, ne gjithashtu jemi e antare dhe të Eurbikës, sepse me antarësimin ICA automatikisht antarësohës është edhe në degën e saj lokale në Eurbika. Kur jem të antarësimi i arkivit Kosovë në organizata ndërkombëtare, vlen me theksu se ne jemi edhe antarë të programit Memoria e Botës. Se arkivi është memoria e vendit. Po, gjithashtu jem edhe antarë të Ikarusit, që është qendra arkivore për hulumtime. Në këto gjitha këto organizatat në marrin pjesë në konferenca, marrin pjesë në workshope, paraqitim gjithashtu jo vetëm, po edhe me kumtesa ku prezentohet puna jonë, dokumentacioni jonë, pra zyrtarë tonë vazhdimisht marrin pjesë në konferenca ndër